Kryeministri Rama i pikëlluar ndan lajmin e hidhur, çfarë trishtimi, La Paz, një boshllok. Kryeministri Edi Rama ka reaguar lidhur me ndarjen nga jetat presidentit të Parlamentit Evropian David Sassoli. Çfarë trishtimi, miku ynë i mirë, presidenti i Parlamentit Evropian, një europian i paepur, një italian krenar, një avokat i zjarrt i Shqipërisë, gazetar i shquar dhe më pas politikan i respektuar nga të gjithë. Ndroi jetë befasisht duke lënë pas një boshllok të ndjeshëm tek kushdo pati nderin dhe kënaqësinë ta njifte. Lamtumir i dashur David pushon në paqe, shkruan Edi Rama.